Edhe pse kam punuar shumë për që në farë, nuk jam mende gati për love story. Sa i miri është kaq i përsosur, sa për herë të parë, kam dilema mbi pamjen time. Dua që të jem edhe unë e përkryer si ai, nda i vendosa të bëj një ndërhyrje në hunë. Tani jam gati për love story. Munda ime është përsosur.